Një denoncim i mbërritur në redaksinë e Blu Televizion ngre akuza të rënda ndaj Dorian Demirit, duke e lidhur atë me operacionin policor bankieri pirat, zhdukjen e rreth 700 milion lekëve të vjetra nga një bankë e nivelit të dytë dhe një seri emërimesh të dyshimta në administratën publike. Pretendimet nuk janë provuar deri tani me dokumentacion përfundimtar. A është Dorian Demiri një prej personave të përfshirë në skandalin financiar të njohur si bankieri pirat? Kjo është pyetja që ngrihet pas një denoncimi të mbërritur në redaksinë e Blu Televizion, ku hidhen një seri akuzash për të kaluarën profesionale, politike dhe administrative të Demirit. Sipas denoncimit, përpara se të emërojë në administratën tatimore në Vlorë, Dorian Demiri ka punuar si specialist në Bankën Kombëtare Tregtare. Gjithashtu ai ka qenë i përfshirë në një çështje financiare të vitit 2010 që lidhej me zhdukjen e rreth 700 milion lekëve të vjetra. Pretendohet se Demiri në bashkëpunim me persona të tjerë ka shpërdoruar detyrën, ka falsifikuar dokumente, nuk ka raportuar veprime të dyshimta dhe ka ndërhyrë në të dhënat e bankës. Akuzat lidhen me operacionin policor të koduar bankieri pirat, të zhvilluar nga strukturat kundër krimit financiar dhe njësie përbashkët hetimore Task Force pranë prokurorisë së Vlorës. Veprat penale të përmendura në denoncim janë falsifikimi dokumenteve, vjedhja duke shpërdoruar detyrën, ndërhyrja në të dhënat kompjuterike dhe pastrimi i produkteve të veprës penale. Ngrihen pikpyetje se pse punësimi i Demirit në Bankën Kombëtare Tregtare nuk është pasqyruar në të dhënat e tij publike profesionale. Një tjetër akuzë lidhet me mënyrën se si ai ka marrë statusin e në punë si civil dhe nëse ka deklaruar apo jo ndonjë procedim të mëparshëm penal. A është realizuar emërimi i tij në administrat përmes dokumentacionit të parregullt dhe me mbështetje politike? Sipas burimeve, Dorian Demiri ka pasur rol në strukturat e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe se në vitin 2017 ka synuar të kandidonte për Bashkinë e Selenicës, por kandidatura e tij nuk është mbështetur për shkak të verifikimeve mbi të kaluarën e tij. Më pas, sipas të njëjtit burim, Demiri është afruar me Partinë Socialiste për të ruajtur pozicionet në administrat dhe për të synuar drejtimin e tatimeve në Vlorë. Denoncuesi pretendon se ai është komanduar për disa muaj në krye të administratës tatimore, por më pas është vënë në hetim nga strukturat e antikorrupsionit për shpërdorim detyre, falsifikim, favorizime dhe ndërhyrje në sistemin tatimor. Në denoncimin e ardhur pranë redaksisë përmendet edhe një pretendim për një videoskandal në ambientet e institucionit, por nuk paraqitet asnjë material, vendim apo dokument zyrtar që ta provojë. Denoncimi vijon me pretendimin se në vitin 2020 Dorian Demiri është hetuar për pastrim parash dhe transaksione të dyshimta. Ai akuzohet gjithashtu se ka qenë pjesë e një grupi politik që përdorte rrjetet sociale, numra të ndryshëm telefoni dhe komunikime të koordinuara për të sulmuar dhe shantazhuar kundërshtar politik apo persona me funksione publike. Në vitin 2023, Dorian Demiri u emërua drejtori i drejtorisë juridike në Bashkinë e Vlorës. Ai ka mbajtur gjithashtu funksione në këshillat mbikëqyrës të shoqërive publike vendore. Denoncimi pretendon se gjatë ushtrimit të detyrës ai është përfshirë në procedura që lidhen me hapësirat publike, privatizimet, pronat publike, prokurorimet, detyrimet vendore dhe shpërndarjen e banesave sociale. Përmenden konkretisht pretendime për dhënien e ambienteve të shkollës së Marinës, tjetërsimin e një prone publike në ujin e ftohtë dhe projekte fotovoltaike në zonën e Kaninës. Emri i Dorian Demirit rezulton të ketë qenë pjesë e një denoncimi administrativ në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në vitin 2024. Ai është denoncuar në cilësinë e drejtorit juridik të Bashkisë Vlorë, në lidhje me pjesëmarrje në një aktivitet gjatë periudhës zgjedhore për zgjedhjet e pjesëshme në Himar, por KQZ-ja vendosi pushimin e procedimit administrativ dhe nuk konstatoi shkelje ndaj tij. Pra, denoncimi ka ekzistuar. Blu Televizion verifikoi materialet publike të operacionit bankieri pirat, të zhvilluara në dhjetor të vitit 2010. Blu Televizion ju drejtua BKT-s dhe Gjykatës së Vlorës, por mori përgjigje të kufizuara që nuk sqaroi nëse Dorian Demiri ka qenë i punësuar në bank apo i përfshirë në ndonjë procedim penal të lidhur me operacionin bankieri pirat. Ndërkohë, redaksia është ende në pritje të përgjigjeve nga policia dhe prokuroria e Vlorës. Ndërsa mungesa e informacionit zyrtar ngre pikpyetje serioze mbi transparencën dhe arsyet e kësaj heshtjeje institucionale. Ky material paraqet pretendime të përcjella në mënyrë anonime dhe verifikimet e kryera nga Blu Televizion deri në momentin e publikimit. Pretendimet që nuk mbështeten nga dokumente apo vendime përfundimtare nuk paraqiten si fakte të provuara dhe publikimi i tyre nuk nënkupton fajësi, përgjegjësi penale apo administrative të Dorian Demirit. Çdo person konsiderohet i pafajshëm derisa fajësia e tij të provohet me vendim gjyqësor të formës së prerë. Blu Televizion i garanton Dorian Demirit dhe çdo personi tjetër të përmendur të drejtën e përgjigjes, korrigjimit dhe paraqitjes së dokumenteve apo sqarimeve, të cilat do të publikohen në përputhje me standardet profesionale të gazetarisë.